Banorët e postrive skandal sërish në protestë për ujin e pishëm që u vjenin ndotur, këtë herë protesta është vendosur para godinës së bashkisë Shkodër, ato kërkojnë largimin e gururës nga zona pasi e fajsojnë për ndotjen e ujit, ashtu si edhe të tjera, me shishe të ujit të ndotur në duar, banorët paralajmërojnë se do bëjnë vetgjysi nëse nuk marrin një zgjidhje. Problemi është me largu ata zotnit për mas me kriju këtë që krijohet. Këta nuk e qinë gururën hiç, na problemi është gururja si shkakton, këta thonë ja, nuk është shkaktore gururja. Sepse normal që këtu janë korruptu njerëz që kanë marrë lek për atë punë, thonë ja ja, fajna ka proni se bën shille notet. Me shkume e pa të guroria janë me tonelata dhëqën si për gurores, edhe hedhin mi guror fiks ku del uji. Mi burim ku del uji. Edhe këta na kërkojnë me bllokuate, normal edhe me marrë mosët e ujësillësit. Masa detyrojnë më këtë kanunin se për zotin e mall ka më bonomi. Mësojnë mëse nëjë se jo, pëse ndodhë këtë gjë, ka mu bo, edhe ka mu bo shumë keqë. Pra, na dërë me jetu në vendin tonë, si shka në jetu gjithmonë. Një mujë që s'ka është që i, ta është i ki ujë, ta është ka këtë alizdo. Nuk është fa i, është pa fa i gurorës. Dhe e që jenë të dhe kështo. A piti i ujë, ta është jenë 10.000 banorë që e kështë këtë ujë. Kushe e fmi s'këtë ujë, mëlla? Kushe e këtë ujë, kja është kancer, kja është. Për vadinë për bëshinë nuk është. Ka që dojmë, dojmë të vetat tona. Kërkojmë dojmë që nga ka falë zodi këtu i. Ashtë natyri që nga ka falë zodi. Pa pra, që kërkojmë kongres? Nga kërkojmë që me s'ki problem, mu lëku kërërët, aso tjetër. Edhe vujtë gjenë, vujtë i këse jelë, që gjithmonë. Ka pasinë në shodër të një, s'ka pasi. Qërë uj me datën 5. Pa ka që farë egzizirimit, është kja punë. A jetohet e, a rritët e i fëmija, ko ka në cmin, ko lama atë cmin, a rritët e i fëmija me këtë pislik ujit, me kësa tuket. Si shko në organizm, nuk është e kalon kryet, e kalon duart, e kalon konta. Që është kjo maskalat, pëse se prekopohet i fje kjo, e kjo kërkon negociata, jo jo s'ka negociata, ma të se janë hargjuja të 1 miliard e 600 milion lek në vitin 2011 e ka kryet kapitazhë në i, burjet ja i Gjermani. Ska nërhimi aty më këtë pa pikë thupit, më drejtojnë atje, më në hjetë plunë së është një, më shku me bojë investime, atje falso. Ashtë falso një investim. Kalëzën një kje pasyru se ku shkaro shi hilë që qyre ku ashtë ujë. Pse? Po kur bërë shkisa, bëndë aty, bëndë një pislek maj mataja dhje dhe ja punë. Dhe gjithësi, bëjmë vëtë gjithësin, besë kanë nevoj mu marë me shtetin bile, kanë abonu, besë janë atë tërgu në rgjeshëm, në dhe të pasër në shpirë, se në vitin 2024 me kënë sëtë, me përdojë kanunin është turpi i turpit. Por do të kena detyrush me këtë se dëroj mama ja kësa tuk. Fil, ma kene rrit jon aty, unë e kam shpini të, si thëni unë kam mesta, kam nipa, kena fmi, janë detyru mu lagu prej aty vetëm prej mas tjetes, aty ashtë, nuk ashtë tjetes aty. I lutëm shtetit marrin masa me i lagu, ose të najapin ne rrugë zgjidhjet, si mund tjetojmë, si mund veprojmë ata. Një pjesë e tyre është zhvilluar një takim në bashkinë Shkodër teksa para takimit kishte në një ballafaqim kryetarin e bashkisë Benet Besi ku i kërkuan ndërhyrje. Ta marrë kryetari. E keni dhënë grupin lart? Janë përfaqësuesit e ju lart. Mirë, do flasim. Pa me vërtetu vetë më thon ja ku shepin këtu i. Po e kam pa, kam 6 muaj që merrem me këtë punë. Sa vjet e keni këtë punë? Sa ke mogë dorë? Sa vjet? 5 vjet. Ka 5 vjet. Po. Tash sa muaj? Mirë, 6 muaj është përgatitur projekti. Unë mendoj se shumë shpejt do filloj, po u flas në kryesi. Po mirë më kryetar, po ti do është ka punë kë? Me na zgjuar kryetar, nuk do na projekte na. Do i rregullojmë. Janë në rregull me piu. Tash po flas në komision. Pse ju e kena pas kontakte, takime të kena pas para 4-5 ditë kena qenë atje. Drejtori i Riga fillu punën edhe projekti është bë. Ne po punojmë do ta zgjidhim aq shpejt se ty s'kon mend. Këtë po e majtë zyra ime. Që mos ta harroj. E ke dhënë për një fëmijë. Mirë, e pash. Çerçi ka shkuar dhe në spak, por deri tani banorët nuk kanë marrë asnjë zgjidhje.